Meta, ju jeni në komunikim të vazhdueshëm përmes deklaratave tuaja, por unë dua t'ju pyes nëse opozita ka një plan më konkret, me hapa më konkret për aksionin e saj dhe kur apo si ka ndërmend ta zhvillojë. Po, unë nuk mund të flas në emër të gjithë opozitës, sepse besoj që opozita është në një të vazhdueshme. Ne ditën e ende do të mbledhim komitetin drejtues kombëtar të Partisë Lirisë dhe do të shprehim edhe vlerësimet tona lidhur me situatën në vend, por edhe me qasjen që opozita duhet të ketë për situatën aktuale dhe për perspektivën. Dhe në të drejtim aksioni opozitar nuk ka ndalur as gjikundi, as në parlament, as në të gjitha këshillat bashkiake, si kurse ju e keni ndjekur, sidomos në këtë Tiranës. Vetë ashpërsimi i masave dëshkuese tërsisht të papranueshme dhe që tregojnë një degradim të këtij regjimi hibrid, të këtij regjimi autokratik, të këtij regjimi që ka të merr nga fjala e lirë e opozitës, që ka të merr nga llogaridhënia, të cilën po përpiqet ta zgjësojë me çdo çmim. Të gjitha këto tregojnë se opozita ka qenë dhe është në një veprim të vazhdueshëm, në një aksion të vazhdueshëm, ashtu sikur se është edhe në një agresion të vazhdueshëm, të cilin ajo sigurisht duhet ta përballojë edhe me një qasje më gjithëpërfshirëse. Për të vazhduar, ju thatë se nuk mund të flisin në emër të opozitës, do thotë kjo që nuk është unifikuar opozita në këtë betejë që ju e cilësoni dhe amendoni se për të vjuar dhe pyetjen e kolegëve që duhet ketë më shumë takime mes opozitës për këtë aksion. Unë flas në emër të Partisë Lirisë. Nuk mund të marrë për sipër të flas në emër të gjithë opozitës. Por ajo që mund t'ju them është se opozita e ka të domosdoshme një qasje më gjithëpërfshirëse. Opozita e ka të domosdoshme një bashkëndim më të mirë, të cilin e përpiqet ta realizojë maksimalisht në kuvend, në këshillat bashkiake, në të gjitha institucionet, ashtu sikur se ka domosdoshme edhe paraqitjen e një alternative sa më gjithëpërfshirëse edhe për të ardhmen.